kollegene over pak herre ta. Tamanna, tamanna koi. Der sa ti koordinojm qita qytë kemi. Te lasha kja puna gazetarit apo? Es po kallzoj koleg çapo nervozon qita çdo njerëz i din se kemi. Pse bre? Pa se çohat shqiptari pin bari livdohet. Si. Ai lo pa çeso han bari sanin. Ai ani zonë hasu. Pa. Ai. Ava ai lo pa si gjonja. Ke po si gjonja. Ai de çupëshu kja ma di se dy gjeni janë këtij jetë. Mashkullore edhe femërore. Po zotë. Po vallaj. Çu është dy lloje? Po pse sa lloje sipas teje? Dy lloje njerëz, a jeni normal ti? Sa? Po vetëm njëri, ai fana është tamë, nuk ka njëri. Çu shi? Po de. E mashkulli çka? Mashkulli është njëri. A po. Ja te po kur vjen thonë po vjen njëri me një femër, nuk thonë po vjen njëri me një njëri, ai fana tamë. Po, da po vjen. Po. Po la zvanua, po. Vallaj po kam kesh me këto me kët melin se. Ne mos e vat mall. Pe kur u kthyn ditë po nanin, po nanin, po nanin. No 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 no. Oh. Po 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 po. Oh, hajde. Hajde merr çu po dëshë me bani trup mirë po dëshë. Oh, çore. O ku koçit? Ferrari, Ferrari. Jo se mio. Çore mor trupin se si si. A mu veç pa kokor kabriolet. O ti konsanet, mos po tesh ka pa pa ka bicikletë. Po ta parkua? Po. Kolen çit adrinën se pjamë naj kush. A vanoa shumë se po ta merr marimonga. Çto, ha? Nuk rrini nga të bërë, që shtullë që të bërë! Koleg, krejt... Mela, jenë në regullë dhe të të mjanis punës, po? Po, po, mjë gjerë, nuk problem, nuk mjë gjerë. Koleg, mirë... 3, 1, 2, 3, po se! Meli, hinë, hinë atë, hinë atë. Sa keni për që këtë gështë? Zëtri Meli, më falë, zëni usha Meli, e kom një pytje dhe më thonë me ta bo, një pytje që bashkën menje po ta më ta bo, si pytje nështë edhe kolega ka dosh me ta bo, një të një pytje, po që e mura une me ta bo për shumë qatë pytje, a nështë edhe ti këtë që me ta bo, një të një pytje që përdu në me bo veç qatë pytje, po të kolegë, na shtadhone kisha mujtë me jabon qatë pytje që fare dëmë të aboki kolegë, kësi pytje atina për mu të abon e pytje për na shtadhë përgjigjit e majmë që si përgjigjit fare dëmë të abon e pytje. E, pytje që përgjigjit... Pytja shumë e vend, ke? Po dhe përgjigja shumë e vend, se dhe. Po mel, pytje që do është ta me të abon është një pytje e thjesht, apte ka shpia, është pytje bajak i e mirë që njëri me në për me boni që si pytje, ha, kusha? Fal, ma shpejt, qka, po dhe mun vetë, ha, o, Jo, ku, do është ta më të vjetë mirë, nërva, pse ti me bicikl, krejt qka janë në pushtet me kerët forta, me kerë... Kamera? Pytja është shumë dhe vend, falendej shumë për pytjen, pse unë me bicikl, unë qysh në femirin time, gjithmonë e kam grahur, apo më ne kam vëzitur bicikletën, se e du shumë, shumë, e një edhe. Edhe... Unë jam politikon e thjesht, atë në se me haqit parë si ka politikon një... Jo me thjesht, mos ki kusë ka ta vërë kushe flakë... Kolegë, a di qysh ma që mollë me bicikl kë, si mi gjeni. Si mi gjeni? Qaj se vjen vikën shkollë me bicikl, shkollë, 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 shkollë. Fërë tje ka ma shatirë o ti. Kjene, kolegë, a se prej montazë. Qëre, të këpytja më herë që kema dinë edhe Kosovë është në krizë, shumë në krizë, pse vlo me hypë gjipit e me argjit benzin e naf palidhje, e, bani men, i kanë gjithë dhe ka 50% i argjitin. Një politikani ditë ishore me kamien dhe të me argjit ma shumë naft, kështu vlo hypë bicikli, së dhe është e mirë për shëndetë, mi po kom, mështë më kanë furcu. Jo, jo, ti më në shlirë me lunë trepë. Jo, po, që shja. Ti më në me lunë trepë, se të kam po kom, ta më të mira. Zotri Meli, më falë bre, zënjusha Meli, se... 14 shkurti i vitit 2015. O konë i ditë shumë e veçantë për ty, sepse je këthynë dashninë e vjetër. Pa që është të këthynë? Në lidhën demokratikët Kosovës, sa mund të nga të regoni 2-3 fjalë për atë lidhje, për atë dashninë vjetër. E di se pak po të këthejnë mbrapa, po ka po mëse të kapa. Jo, 2 fjalë, po për këtë qështje mund të thonë 500 fjalë. Hajde, për hajku. Unë lëdëke, me lëdëke një mka të qysh e lidhët familjaresht, adin. Se ato, o linda, o rrita, po abdin, njone i kështë pas full kesh për mu një varvjolli, abdin i varveni kështë pas full kesh për mu, bile, bile, pa kalzej, ka full zët i is. Is. This. This is. Yes. Understand me? Understand me? Ja, ku gjus pët një. Spënina? Jo, jo, qëka? Meli, na, zakonisht kena burime cakta që ti edhe pse e kona akë, ti ke pas kontakte me lidikon. Ashtë e vërteta, ja? Po jo, qërë, dashnija ime ndaj Lidikës... E madhë. Êshtë një dashnë... Mel!
Mos koj. Mos koj Mel. Mel, koj. E hjek. Mel. Mos koj. Mel. Koj, se shlirohet. Mel. Mos koj, se ti me donë që të bëshim. Mel, se të mëre koj, se shlirohet. Mel, se nga mëre këtu, mos koj. Koj, se mëshko pasim, hajtë marrë e gjithë. Jesu nuk më kalun adina aky, po dashnia është të lydit. Pa, dashnia vjetër nuk harrohet. Mel, ta që veç e pajtu e me partin që edën, veç i sholla trashigoni. I sholla boni rakë. Adin me bonaj dasë, ma rakë. Trashigoni, i sholla boni. Adin me bonaj dasë, ma. Mi, shka presu, Mel, ta shprejteje nasi popël. Ha. Vëllaj, kur gjuhis që asë më sprejt, asë më sponi mërët bile, sen, më sprejt një bimi. Ja, pse, shka deshte me prit bimi e ti? Qësh mëra e politikone që isha me pritë e kërë? Që pëse janë politikone të është të lasërët me t'i fësërvullit t'u ja? Kap, me në nëhon, grahe, punë, në ronë jenë. Pak, so i grafo! A shte vështet që ju edhe sa një kona akë, me le dikun këni shkruet se nesa. Këtu santorëzhe, banjat, ja, santorëzhe, ja, na kemi borime. Kena borime cakta, kena borime që këmë zonë në telefon. Oshte vërtet që këmë borime cakta, telefon që këmë zonë edhe më sëmë thujti mua që s'ka drejta njëra njëra, se këmë borime të cakta që më ka dhoni shëkijami që në Gjermëni që punën që somës, më rajkohë të uve. Edhe në po shonë sa të rikët, ja, pë Burimet jënë tata që ti kish kërru e se mesa me lëtë kënë, sa e kona a kë? Dëshmama! Kem dëshmi, kem fokë të gjolla. Mirë. Hajde, këthëm ropas. Këthëm ropa. Ha, qëre. Ku. Hajde. Letëzohë, a di shkrimin. Kolegë, që të në a kë? Që të në a kë? E, ku jene ka që me shkurt, hajde të në a lëtë dë kë? O, me gjithë qef se lëtë kja janë dashnia e vjetër. Që dashnia janë e vjetër? E, mërë, s'ko? Mirë, zënja Meli... Ku me të mërë? Edhe se ka pagu parkingin kënë njërë. Kolegë, veç pak qove, se më shuhu shtu. Qo. Sa ka? Shikur së ndëruar politikaj që shtë kena, se peshku jartë. Sa, jenë sa sjenë të zhduken. Të shenë edhe vetë, para syve, lapë. Se tja kalëzëjsh dëshmit, ikin. Ndë me thonë nga gazetarë përnojna që është në thujnë edhe këta. Pyjtë ti bojna që është në thujnë këta. Edhe nga nuk uzojna fërt me vetë që ka do një në përshpija. Kështë që natën e mire shimi më naj politikan tjetër. Falit diri që në. Natën e mire. Jemi rikëtyrë, në ndonë të rokitje toja, sigurisht. Këtu e 34 vjetë më parë, në vazhdimësin e rezistences në bashkë shqiptare, ndodhen ato që i quajmë demonstratat e vitit 1981. Studentet, rinia, idealistet, i mbarë populli shqiptar, unë gritë në kam për lirin e ti. Deri në ditët më të mira, të sot me kur edhe përjetuam. Apropo kësaj, në vazhden e kësaj teme, do të ftoj një personazh shumë të veçantë, një protagonist të ngjarjeve të tilla. Ai, për fatin e ti, jo të mirë një pjesë të jetës e kaloi në kazamatët sërbe dhe jugoslave. Për 20 vite nuk e pa Kosovën e ti, por një ditë, triumfalisht, erdhi në Kosovën e lirë. Erdhi zonja zotri si që vjenë son të këtu për ju, për ne, për të gjithë, zotri Sabri Novosella Magjuni. Zotri Novosella, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë së gjeta. Thojnë mikut, lëshoja venin edhe ndëgjoja ku venin. Faleminderit. Edhe njerë mirë se erdhe, është bukur që të kemi këtu. Edhe faleminderit njerës që keni pa të arsyeshëm me latinë të emision. Magjuni a Novosella, apo të dyat? Magjuni është mbi emri familjes tradicionalisht, preqimban menë,